Akoma, përshëndetje televizikus të ndëruar. Ju përshëndes drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës këtu nga Oda e Shahirave në emisionin Rapsodia Folklorike. U takuam edhe këtë shtune, pra, të cilën pas dy emisioneve të cilat i kemi pas reprizë, pra sonte jemi drejt për drejt këtu në studio me rapsat të cilë kemi ftuar, pra që të na performojnë muzikën folklorike përmes telave të tyre. Edhe sonte të takohemi pra këtu në studion e televizionit duke thash si thash ma heret kënduas bashku me juve, naturisht edhe dua të shfrytëzoj rastin që të uroj të gjithë juve të besimit islam, pra urime festën Kurban Bajramit, priqin edhe shumë festa tjera e shumë bajrama tjera, pra me fat, lumturi, dashuri, me gjithë dashurit e juaj. Pra, sonte jemi këtu në Mitrovicë, ku musafirët e mi të ndëruar kanë në shprehë vullnetin që dy orë vijuese të kemi në muzikë folklorike së bashku me neve këtu në studio, të cilët pas meje Samiun mbrapa kamerës, se ka edhe një obligim me çaja. Pra, dhe bashk Baki është në mixpultin e transmetimit që të na sheh krejt bota, ama bashk krejt bota, sepse ne transmetojmë sinjalet përmes IPTV-s, përmes Diaspora TV, pra përshëndetje për gjithë bashkëdhëtarët tanë të cilët na shikojnë tani. Këto e mas shumë të jata mas larti ku jenë në Kanadë, se i da Bekimi, plot tjerë, për momentin nuk më kujtohen emrat, të cilët na shkruajnë në SMS-a në 044 apo në 049-146-145. Mirëmbrëma, burra. Do të bisedoj me Ndres Gojanin, i cili është një rapsod, një prej rapsodve që ka një histori bujshme të folklorit, vjen nga Gjakova, nga rrethi i Gjakovës, përkatësisht, po mos të flasun e ma shumë, po kjo vetë një histori të vete, edhe të këtyne burrave të cilët janë duke të përcjellë. Unë e marrë vesh paraprakisht përmes Facebookut me Bekimin, të cilën e falenderoj për vullnetin e tina edhe që mundin që ju ka sjell këtu në studion e televizionit të Mitrovicës. Pas Andres, dy fjallë. Mi mama, shpoj për shëndes televizionit të Mitrovicës, i ju ashtu. Juroj pjes me gjithë, por të shqytorë pjes muslimane, Kurban Bajramin. Falim dhejët. Që e përshol njështë edhe me diaspor këtë vëgjinën në marit. Falim dhejët. Vëgjinët shoku jo një dashën në Regjini, Gjini Berisha, unë në Refujani, edhe shoku në Bekim Anini. Unë e dishta ta përshëndes edhe Bacin Marian, të cilin e kemi edhe sinonim këtu të studion në televizionin të rizë, ka qenë disa herë edhe është një prej atyre që kanë ka kaluar një ser një pjesë tjetës me të malin Agustin Ukaj. Ka ka dhru për shantë në ka posë për farë në qijet në atë. Po, po. Në djetë pra. Pa tjetër, ata më kanë telefonuar se do t'jetë edhe këngëtari folkloristi pak me amën Agustin Uka i Vogël, Agustin i Vogël, edhe do t'jetë shtunën tjetër apo në shtunën pas dy javëve, po do t'merem i vesh. Edhe njerë ju faleminderit që keni gjithë kohë për me ardhë, për një klasë gjithë shqiptarët për me zvalit të televizionin. Mitrovicës, ne do t'vazhdojmë prapë bisedim, e shikus të ndëruar, pra zbashku me qaja, zbashku me neve, janë edhe ata të cilët i falenderojnë nga zemra jënë sponsorët tanë të emisionit Rapsodia Folklorike. Pra të shikojmë dhe sërish rikthejmë këto në studio. Shkojmë. Qendra Aftësimit Profesional Ekskluziv Hair dhe Estetik Akademi bën aftësimin e nxënësve në parukeri frizer, estetik, manikyr, pedikyr. Pajisuni me diplomë ndërkombëtare, dija juaj shpërblehet vetëm në Ekskluziv Hair dhe Estetik Akademi. Nëse dëshironi që shtëpia juaj të bëhet më e bukur, me dizajn nga mermeri, të cilin e përpunon kompania Granit Design nga Mitrovica, atër e keni qelluar. Vizitoni kompanin Granit Design në Mitrovic, apo na telefononi, dhe ëndrat e juaja të të bëhen realitet, sepse ne jemi ata të cilë të mendojnë që dëshirat e juaj të realizojnë. Granit Design, Mitrovicë.
kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovic. Me përvojë pune 30 vjeçare, bën përpunimin dhe shitjen e gëlqerës së shuar dhe të pashuar. Kualiteti i gëlqerës është me cilësi shumë të lartë. Transportin e gëlqerës e bën gratis deri në destinacionin e caktuar. Në pikat shitse në Mitrovic dhe vushtri tek tregu. Gëlqeria e shuar nga kompania Naki në Mitrovic është gëlqere e cilësisë lartë. Na vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Sabi Company Mitrovic, me përvoj shumë vjeçare për shitjen e zingjireve dhe sajlëve profesionale, për tërhjekjen e druve dhe për traktora. Tek ne mund të gjeni sajlë profesionale amerikane të gjitha dimensioneve, po ashtu dhe zingjir për traktora 11, 12, 14, 16 dhe 18. Sabi Company, në bashkëpunim me kompani amerikane, ju ofron sajlë dhe zingjir profesional. Na thrisni në telefon, ju mirë presim. Sabi Company, Sabi Mitrovic. Company, Sabi Mitrovic. Company. Falenderojmë pra edhe njerë sponsorët tonë të emisionit Rapsodia Folklorike. Tash është koha që t'i e krisim kongëve. Së bashku edhe ju shikues të ndëruar, pra, me çaja, me ambalsira të cilat i keni përgatit për ditën e sotit, të shikoni Rapsodin Folklorike, shkruani SMS-ën në 044 edhe 049-146-145, fes ju mi pres. Natyrisht edhe në Facebook në Servizu Law, shkruani, unë do t'ju lexoj porositë e juaja, dëshirat e juaja, edhe kështu me radhë. Shkojmë me kongë. Thank you.
Oh, I'm already in the pool.
Thank you.
Qendra Aftësimit Profesional Exclusive Hair dhe Estetik Academy bën aftësimin e nxënësve në parukeri, frizer, estetik, manikyr, pedikyr. Pajisuni me diplom ndërkombëtare, dija juaj shpërblehet vetëm në Exclusive Hair dhe Estetik. Dy këngë të cilat interpretuan këta burra, këta rapsodë të drejt për drejt nga studio e televizionit Mitrovicës, frekuencat e Mitrovicës, para se shkojmë me bised, ta të gotat e qajt janë tash të shprasta, tash Samiu edhe gjenë këpa ko në imbush, apo jo ndrec, pak të freskojme, pak fyti dhe na stabilizohet me qajt në zet, kemi edhe këtu ambëlsira. Do të flasim pak për si shkojmë punë në Gjakov, e di veç më shumë falë për papunësi, si kejtë Kosovë në njëjtë, besa dhe Evropë në ka kaplu e papunësia. Po. Tregona neja te Gjakove, sa jon hala çështo. Ne te Gjakovs, më thon drejtë. Po më dukesh pak i ftofën, po çfarë me çaj, me çaj të ka për të kalon edhe konga e bukur edhe muhabeti i bukur me siguri. Ne kur kanë qenë Gjakov për para, nuk kanë sigur na të kohë kur ju apo të ekziston i parë. Po. Do të thë mirë, mirë. Ku po rrinë më shumë ti? Po rrinë, do të stadi çonë skuqtona të pim çaj dikun alkoholi, dikun shka shka gojnë. Po. Në këtë vëtë në e këtorinë, vëtë në majene. Po. Tregona ndë një dodhi, kështu, nëse të kujtuat. Ti, apo zimja, dikush, kush do që kini mjaft ju që, jo, ona e nahia ju e Gjakovës din. Kemë vëtë në e këtë, këto gjona majtë përdojnë. Shka si ndodhë. Andrec, të ndëgjojmë një. Jënë bosë si ndodhin. Po, urdo një shërbenu me qaj. Adë mar, i hëtë mas por e mo, unë ima festa bajomit gjithë me shëtorve musliman këtë do që janë. Faliminderit. Jashtë, ku do që janë i rrëtë zotë, një oprytë marën, unë ime për shumë të rrite. E u gëzoshim, e lukëshim bashkë gjitha festat. Faliminderit. Zuar. Apo na të regonë diqka e ju? Zdu me të lanë veç qaj me pi. Ola, tërgojnë t'i shka, po i herë mas pori s'pët i shka më tërgunë. Si shka më kanë dohë më thonë, më kanë dohë zhjanë e keqe punë. Shqyqyr, rrë për të. Për me foklerë, me qitë me rëtgojanin, me beki marilin, me gëzimberishën, imi më në më banë për herë, sa ki mund, sa ki mbi. Pra, si mi da keqë gati si kërkunë. A ju kanë bërë sa i gji? Nuk po, na kanë... Ju kanë bërë sa i gji, a po? Po, falinderit... Unë pak du me ju shërbi, pak me ëmbëlsira këtu. E, falinderit... Edhe, dhe kemë... Falinderit, që në regu, në... Këtu si për Gjakovë, se tha ti, Gjakovë në kongë, kur, po, besoj që edhe ka më kongë. Po, kjo rria rru gjithë bërë në Gjakovë... Po, tash ma shumë për lypin, tash ma shumë për lypin ato me... Me surla, me sinta... Se ma kanë hek Mitrovicën për Ipës. Kanë panis me si do tri Ipës, për ndu për si apet do të këthëhen, e do t'i në të vjetra, se shka kanë lënë plesht, me a thëjmë ka shkoj në rot e para duhet me një këllot mrama. Po? Si e në tradit atyona, që t'i di një sharki për para, më bo më kriz, dikon, po të katon i shma ishim, na kujmë konë si thmi, ku ardhën kamatar, ta më shtje nuk ka, su për marë zoti me hinë katon për shakë. A ke njoft? Po... Ke pas të nerin me nejtë. A minë o zëtë, edhe këm pas të emin, të fisit, bash, se të të gjakut. Po mo, ka këm tarë, po, veni ti nuk mundet, po, jo me në zonë pas me
asë një afrum pak, në atër të të gjithë. Qka po ta mërmendja, një propozim unë e kom dhonë që sa vite e më të përmenë. Pa morë parasysh cili qytet, cili vend, cila nahi, krahin, në Kosovë. Se vërë vëllas janë gjesi një, ose shkollës muzikës, shkolla muzikës Augustin Ukaj, ose rruga, ose sheshe Augustin Ukaj, ose shkolla që po thotë Samiu, a i shkon rani? Dikun, unë e thëmë, më falë që po të ndërpëj, dikun thëmë, mës të projve që 70%, 75% shqiptarve e kanë adhuru, edhe adhurojnë hala. Hala, për zbjegi. Edhe pse nuk del dikush me thonë stop dikun i komun, dojmë janë gjitë shkollës muzikës. Unë e për vetë e kështë janë gjitë shkollë një shkollë muzikës dikun, në Gjakov, shkolla muzikës Augustin Ukaj. I takon se ai ka jetue me qiftelinë e tina, so ka jetu, so e ka dhonë zotë i ymër. Falënderit. A i shkon e udhës me ardhën e me kamerë atje në Gjakov, të kryetari komunës Gjakovës e me lutë, mi thonë pash zotën, gjithë janë bile një emën, një shesë, apo një rrugë. Jo mërë të kryetari dhe kryetari s'leodhë për kësi senë është. Mund vetë mu, ty, gjithë nashë, ka jemi mara fukjurit, dhe gjithë ka jemi shqiptarë, se të salë nga për Facebook, është kem të ponë, shka shkrymë për ta, sa hi, ja këshim gjithë bashkë, se thujnë, i mas më me mon një mahalë, marë, mahalë Augustin Ukës, ose rrugë Augustin Ukës. Se hajtë për shkolla, nuk ka pas e shkollë, aj muziken e ka pas të linë, jo muzikë shkollës, e shkollume, po aj shkollë e ka pas trunin për muzikë. Qashtë? Aj në konë me, se thujnë, jo me telë që të lisë, po me fjetë, biftit kalit, me rokë, aj mja njësë, ati i delke për smarë. E kam rituajt për, bili për nasi me marat në muzikë, në folklorë, e kam rritu, më të vërtet, një boni përmëndore të forë. Hishë mësë mësë më mujtë kërë, bili një përmëndore të forë. Po, kështë. Ashtë, e kam rritu. Pra, besë e si du t'i gjenë, dhe aja ditë, du t'i bojnë, dhe shka, du t'a rrisë. Mira, unë e apeloj të shikustë, të cilë nga shikojnë, në adhurus të fulgjore të emisionit Rapsodia Fulgjorike, që të ndikojnë, kush ka në gjëvë, me në gjëvë shënë dhe anejë në parlament Kosovës, atë dikun, le të apelojnë dhe në gjësim dikun një jamën në i rrugë të madhët Augustin Ukaj. I shalla, të shkojnë në vesh. Të polkuna pe i veni se është rani, është rani, edhe qashtu, se ka meritu, apo jo sami? Mo që kësë jam një se erda, kur njevë si jam i qëty edhe i Glaznin. A u tranu, tha mës letha do kaseta, i tha shka të dush më kërë më të përru. Dhe dhe t'ja gjitë do kaseta, më të vërtet vjetra përë. Mirë, dhe t'jetë ndërë. Shka në ashtë i jënë, se në internet jënë të qitë, përë kontina, telefonet, përë dishka shka si kini. Kështu që... Mitrovica, kajtë Mitrovica e donë Augustinin. Dhe shumica... Shumica mundohen me... Po. Du me përshëndet Alin, Ali Sharajin. Halo, drut, s'mi ke prej, Ali. Edhe, kështu nështë taj vjenit prej. Do ta përmendi familjen Kelmeni ga Pavloni. I PS, pra në uran festën e Bajramit, faleminderit qërim, ty dhe familjes tane gjithë mirat, njetë i pritë që edhe shumë Bajram atjerë, ti me gjithë familjen tane. Mandej kemi se mesin, po të të nale, first stop. Kemi mesazha që më thënë të lutë më thërë, jo nuk i thirri, dhe kështu që o, trego ma tash kështu. Ako, sa veta jënë afer zornit të Augustinu, kur metëm të kjo tim, sa veta jënë ata që munën me më ju afru pak, asë më i me thonë zornit 100%, po, sa do pa? Ola, për mu, djeri, sëtë nuk kam një akon djerëzi, sa më në shënëf, ju ka krazu,
sau când o arrit pa tjene jute, ai... Nja në do të rrit ashtë tjerë, po dhe nuk janë ka njekin që shumë... Martin Gojoni. Martin Gojoni... Na, mirë, mirë po jo, me të Gostini nuk mu. Ta, po tam, sincerisht, gjithë shqiptare ka do që janë si asnetisht i komës. E kemi, thot një mesaj në Nasser Mirmroma, ki e përshëndetje më të sinqerta për emisionin, je i pa zavendësu shumë përshëndetje dhe për muasafirët, janë shumë të fort, të mirë, pra, i kemi mesajnë prej Agim Berishes nga Kamenica. Zim, nuk ka kushere i ti, s'ki ti me Kamenica ki kërgjë. Jo, nisëm i rej kratë, më duke, qërë dhe një Agim Berisha, vilë. Shkojmë Nasser Urime Kurban Bajrami, përshëndes Shaira të veç mas shokun tim Ndres Gojonin, si ju dhe krejt stafin Rostem Fazlia nga Gjakova. Rust, përshëndetje. Rusta. Mena, përshëndesim, shokun Rusht. Po, edhe kemi mande, përshëndetje ty Nasser dhe Musafir në knasht Urime Festa nësë nga Drenica. Edhe na e përshëndetim krejt Drenicën. E kemi... Agustin, numër 2, e përshëndes nga zemra me Fat Bajrami, Ismet Mukulonin nga Dobroja e Molle. Mandej e kemi Salik Gërvola nga Lupqi, ju përshëndet shumë shajirat dhe stafin i uroj festen e Kurban Bajramit. Ju përshëndes në Nasser edhe grupin të doshër vlaznit e mi, Ndres Gojonin, urime Kurban Bajramit të gjithë shqiptarëve kudo që janë në botë, A Janus Azemi nga Gjakova. A pshetë që përna këshurë Gjakova, bre? Janus dhe rastu. Ku e kemë një përra? A pshetë? Gjakova, zonë po jetën të. A ku, këtu? Mitrovic. Aha. Urime, festa e Bajramit, Knofshi gjithmonë, mos lini pa në tranu krejt, ju përshëndet Gjizi. Fajnderet. Du me përshëndet edhe të mollin, bolin, balin kadre, i cili është duke na shikuar tani në televizorin e tina, bal, kur e kinjet me orë të në studio me naknua dhe te, tu me këta shajira me pi qaj, dire sa që në hargju ambëlsirat, kur të hargjuar në ambëlsirat tani të qesim kikirika, shtapicja dhe kështu me rovë. Vazhdojmë, Demir Hyseni nga Medvegja, të përshëndes të ashtu, mosa vetë, ashtu ju kryovë për hajrë Kurban Bajrami, falimderit, Demir, përshëndetje edhe për juve, Nasser, ju dhe grupi nga Gjakova, ju përshëndes edhe Sheria ju përshëndet, Lydia ju përshëndet me respekt për parim Smojli. Faleminderit. Vazhdojmë, ja, Sami ju përna qëtë qaj, halo, ka da oles, Sami. A po pijet qaj në Gjakov? Mojaj, po, po. A është, pse, është ma lirë se kafja? Jo, mojaj, më përte në Gjakov ma për pijet një kafë. Po, a? Isha në Malzi, para do kohë, para 10 dite, edhe, a kemë nuk pinë qaj rusi, edhe vetëm kafe. Ishora një, ajde po qesim kafe. Qaj Amerike, një thonë. Qaj Amerike, pse qaj Amerike? Shkëpë një glizore kam njësi, vëllë aftar qaj Amerike, një thonë. Përshëndetje, zëtërin Nasser, të përshëndetë Saiti nga Gjakove, përshëndetë shokët. Nga Gjakovi i adhuroj shumë, me pa durim i kam prit mi ndëgju këta rapsat të gjitha korave me respekt sa hit kurti. Kemi një përshëndetje tjetër të gjithve në veçandit Ndrej Gjini, Femi Gërbeshin nga Matiqani. Koki një shumë bre? E kemi inxhinier Bajrami nga Vushtria, ju përshëndet me zemër ty nëse dhe grupin folklorik. Faleminderit Bajram, përshëndet edhe për ty gjithë Vushtrin atje. Sot isha një njaj shumë të mirë në Vushtri atje, i përshëndes krejt miqtë e mi atje të Vushtris, edhe s'ka më një herë mesazhe, ma vonë kina bilezu tjertë. A, në moratë më në gjithë, a ja krisim një kongre ka dole? Se me siguri pa të durim në presin, bekim që po thujete? Pa tjetër, pa prasen, e kënjohësim së gjithë. Pa tjetër. Që edhe gëzimi më nëzirë pret violinën. Gëzim, të regom që sa e violinist. A ke kry në e shkollë për violinë? Jo, s'kom kry në shkollë. Si
Po zviolinë sa dinë edhe çiftelizëm mos gabofsha. Po, po edhe çiftelizëm është shkarkizëm. E kemi pas një farë emisioni në Katunin atje në rrez në kufin me Shqipnin që atë kujtohet. Ishte një dimën, kjo ka qenë para 4 vitë. A, po në Vugovë, në Vugovë. Në Vugovë, në kufi, a, po është ashtu? Po, po, në kufi. Sa ljarë, imi? Jo, mërë jepë si punë për Ramoni, po në Vugovë. Në Vugovë. Në duke të dhe mua në Vugovë. Po, ka qenë një natë e mrekullukshme. Po, shumë, po, është emisioni që lukë, ja. A, po, faleminderit. Mirë, t'ja krisim kongës, t'i knasim gjithë qikusit. Pas Andrec? Thank you.
Amui cu numele țară. Păi, păi, păi,
Reklama është shikues të nderuar, u rikthyem këtu sërish në studion e televizionit Mitrovice duke mbajtur programin Rapsodia Folklorike, pra drejt për drejt në frekuencat tona të ardha të televizionit Mitrovicës. Mos harroni se TV Mitrovica është duke u zgjeruar valt, pra tani jemi edhe në sistemin IPTV në tërë botën, pra shikohen programet tona të cilat janë të begatshme për gjithë shikuesit e dhe adhuruesit e televizionit Mitrovicës, e posaçërisht Rapsodisë Folklorike. Këto padyshim sepse si në Facebook, si në
YouTube kem shumë klikime, shumë komente, natyrisht edhe SMS-at që i dërgoni në 044 apo 049-146-145. Gjithë adhurues të muzikës folklorike, gjithë adhurues të programit Rapsodia Folklorike. Mos haroj pra edhe një herë, i ftoj të gjithë shikuesit të cilët dëshirojnë të kenë ndonjë grup këtu që të na ndihmojnë për zgjedhjen e tyre dhe të na ndihmojnë që ata të sjellin këtu në studion e televizionit Mitrovicës. Ne dhurata s'kemi, në shpërblime s'kemi për momente, shpresojmë se edhe së shpejti edhe emisioni Rapsodia Folklorike do ta jap bën një përvjetor dikun në territorin e Kosovës apo edhe këtu ku e ka burimin në Mitrovicë, pra do të jetë një, siç e kam paramenduar, një ekspozit gjithë rapsodëve të cilët kanë qenë musafir të programit, të gjitha këngëtarëve të cilët kanë performuar përmes këtij kësaj studioje këtu në televizionin e Mitrovicës, dhe do të jetë një, kem mendin të mbajmë një mini koncert të vogël me muzikë folklorike, pra të cilin është një dëshire ime dhe me siguri dëshire juve, shikues të nderuar. Kjo do të jetë për të ardhmen dhe pa dyshim se gjitha premtimet deri tani që ju kemi përmbajtë dhe i kemi realizuar. Tash, unë i kam lutë dhe ndrejcen si pas dëshires t'ju e shikus të ndëruar që të këndohet kënga Emrikës, pasi është diku një minutaj, 20 minutë që mos gabofsha, po jo, ndrejc, këta do të shkojnë me një verzion pak më të shkurt të këngës, se po, përshka këtë minutajës në të emisionit, ora gati shënën tash 10:30, po deri sa të fillojmë këngës, kem pak munges me qaja, Sami, a dhe me pi qaja jo, unë ndërkohë do t'i ledzoj, do të ledzoj disa SMS-at të cilën kanë arritur në celularin tim. Pra kemi mirëmama, jam Petrit, Petrit Dema nga Piskota e Gjakovës, përshëndes Ndrejc Gojanin, që po i bjen nëj, qaj po i bjen nëj peshk. Mirë, përshëndetje nga Recep Muqolli nga Pokleku i Vjetër. Na knaqen këta shajira, thot mirëmbrëma televizioni Mitrovicës dhe ju na serë ju lumë të jeni matë mirët e urime, ju ko festa Kurban Bajramit, ju përshëndet e se ti nga Shajkosi Lapit, veç vazhdo kështu. Shkojmë me SMS-in tjetër, përshëndesim emisionin tuaj dhe special Ndrejc Gojanin nga Mark Domgjoni. Pra, Mark Domgjoni të përshëndet, përshëndetje për ju në studio dhe bilbira me fatë, pra, në Bajramin, Bekim Alili me grupë ju përshëndet dhe Agron Prenici. Përshëndetje për ty në studio dhe bilbira me fatë, Kurban Bajrami, Knoshi Gjithmonë, përshëndetje nga Morati nga Drenica. Kemi SMS-in tjetër, shikues të nderuar, përshëndetje ty dhe gjithë Mitrovicën e me fatë Kurban Bajrami, përshëndetje veçantë shajireve nga Prishtina, Enveri, thot. Këta shajirat janë nga Gjakova, nuk janë nga Prishtina. Borim Bilalli, ju përshëndet, mande e kemi mërmama gjithë stafin tuaj, Ferat Beqiri nga Boksi, Albert Istogu nga Polush, edhe Albert Istogu nga Polush, pra ju përshëndet, Hasoni nga Qirezi, Haji Prengu, ju përshëndet, pra ju përshëndet, mandej kemi tungu ju përshëndeti Agroni dhe Shqipron Drenica nga Bukosh i Vushtris, kemi edhe pak SMS-a, mandej do të jakrisim kongës, përshëndeti familja Deliu nga Obria dhe urime festa me një kongë të cilën ju e do një mirë, respekt për televizionën e Mitrovicës. Okej, ta ishin disa SMS-a të cilën në kanë arritur, Tash kina mja kriz kongës e ju me qoja edhe me ambëlsirat të cilët i keni pregaditë për ditën sot me të male. Vazhdojmë.
And
tani di. Qendra Hapësimit Profesional Ekskluziv Hair dhe Estetik Academy bën hapësimin e nxënësve në parukeri, frizer, estetik, manikyr, pedikyr. Pajisuni me diplomë ndërkombëtare, dija juaj shpërblehet vetëm në Ekskluziv Hair dhe Estetik Academy. Nëse dëshironi që shtëpia juaj të bëhet më e bukur, me dizajn nga mermeri, të cilin e propunon kompania Granit Design nga Mitrovica, atër e keni qelluar. Vizitoni kompanin Granit Design në Mitrovic, apo na telefononi, dhe ëndrat e juaja të të bëhen realitet, sepse ne jemi ata të cilët mendojnë që dëshirat e juaja ti realizojnë. Granit Design, Mitrovic. Kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovic. Me përvoj pune 30 vjeçare, bën përpunimin dhe shqitjen e gëlqerës së shuar dhe të pashuar, kualiteti gëlqerës është me cilësi shumë të lartë. Transportin e gëlqerës e bëjmë gratis deri në destinacionin e caktuar. Në pikat shqitse në Mitrovic dhe vushtri tek tregu, gëlqeria e shuar nga kompania Naki në Mitrovic është gëlqere e cilësi së lartë. Na vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Cobi Company Mitrovic. Me përvoj shumë vjeçare për shqitjen e zingjireve dhe sajle profesionale, për tërhjekjen e druve dhe për traktora. Tek ne mund të gjeni sajle profesionale amerikane të gjitha dimenzioneve. Po ashtu dhe zingjir për traktora 11, 12, 14, 16 dhe 18. Cobi Company, në bashkëpunim me kompani amerikane, ju ofron sajle dhe zingjir profesional. Na thrisni në telefon, ju mirë presim. Cobi Company, Mitrovic. Tash pak pauzë do të bëjmë, do të bisedojmë pak, do të lexojmë SMS-a, kështu me rodhë. Shkojmë, thot Urime Bajrami, Naser. E Sami Vlahia. Si dhe musafirve, si dhe na përshëndet Kadreja Fatmir Gjinovci, nëse ka mundësi kongën e Mustahirit, me respekt Bekim Gjinovci. Bekim, faleminderit për SMS-in dhe dëshiroj punë sukseshme në shkollën manikyre pedikyr Bek. Mirëmama, ju përshëndes ju zotri që drejtoni emisionin, ju uroj festën me dëshire, ndëgjoj Ndres Gojanin, ka qenë një ndër më të mirët për shumë vite dhe me Augustinin një kohë të gjatë ka tregu rezultat, pas andrejt zemrat knoft, ty dhe shokve mundësisht në këndo vetën një kongë. Okay. Ndë me këndo një kongë vetë. Shkurt një, shkurt, shumë shkurt. Hajtë ngojna, kështu. Hajtë. Thank you.
Yeah.
dani po magjir keshonin, qëlloj mutë e nane violin. Yeah.
Ja. Çfarë më thon? Ora 19 pa 2 minuta, një herë fundi këtij emisioni e kësaj shtunës, pra edhe Rapsodisë Folklorike, pra veç për këtë shtunë. Ndrec, një dy fjalë për fund. Pra, ky është emisioni Rapsodia Folklorike dhe për këtë shtunë shikues të nderuar, mos haroj të përshëndes Arsim Azemin në Podujev, i cili është duke shikuar tani më në fund edhe në Podujev. Ulshue sinjali të Mitrovicës të cilin i pëkoja për një kohë pa të ndërprej parësye, thuj se si di, përshëndet edhe për sylen në fushë Kosovë, a gjithë sylen i cili në familjen e vetë shikonë dhe Rapsodinë Folklorike, syl përshëndetje për ty dhe familjen të ndë, gjithë mirat një. Pra shikus të ndëruar, shihemi të shtunën tjetër dhe natyresht me muzikë folklorike, me rapsot të ri të cilë do të performojnë në studion e televizionit Mitrovicës. Falenderojmë shkollës manikyr dhe pedikyr, cila është edhe sponsor i emisionit Rapsodisë, sponsor general i Rapsodisë Folklorike, pra Bekim Gjenovcin, falenderojmë Bekim, dhe gjithë shikuesve të cilët na shikojnë, të cilët na dojnë dhe na adhurojnë. Shihemi të shtunën tjetër në të njëjtin vend, në të njëjtin sahat, me çaja. Tung.